Alo, jetë ju. Por jam unë nuk e di pse. Por e ndjeva që duhej të të telefonoja sonte. Zëri yt më kishte munguar më shumë seç do ta pranoja ndonjëherë. Ka kaluar një vit, por për mua koha nuk e mori dot atë që ndjeja për ty. Edhe unë kam provuar të të harroj, por sa herë binte nata, më ktheheshe në mendje. Më ka marrë malli për diçka te ti, për të qeshurën tënde, për heshtjen tënde, edhe për mënyrën si më thoje emrin. Kam ruajtur ende disa mesazhe të tua. Ndonjëherë i lexoj vetëm për të ndjerë sikur je afër. Sikur ta dije sa herë kam dashur të të telefonoja. Por kisha frikë mos isha vonë për zemrën tënde. Për disa dashuri nuk ka vonë, ka vetëm mall që pret të dëgjohet. Atëherë më lër të ta them sonte. Të kam dashur çdo ditë të këtij viti, edhe larg teje. Dhe unë të kam dashur në heshtje, ndoshta edhe më shumë se kur të kisha pranë. A mund të fillojmë prapë? Jo nga e para, por nga zemra. Po, por këtë herë mos më lër më të pres. Një vit për ta dëgjuar zërin tënd. Kur më sonte dua vetëm të rri në linjë me ty, si dikur. Rri, sepse pas kaq kohe, zemra ime më në fund, po ndihet sërish.